vjen tjetë. I tjetë dykujt një borgë të madhë, s'të ka ngelur asë një grosh. Ju nërmaj që të zojë një gentin. O, korba unë, korba unë. O, po hapu 10 futem, hapu leku ka 10 që më zëmuje. Po zohap. Jo, po s'kisha bërë njërë, po thasht të bëja dhe unë njërë nga këto. Mos më rep. Kam stres të papar, qërë nuk e keni gjenë. I kam marë borgë njënit. Borgë? Po, edhe i kam stres tjerë së konqëm. Këto të marë një pengë po temë. I gjo, sa i ke marë borgë? Shumë, ati e shi që të bosh. Shifë që të bosh, do shkosh, bosh operacion plastik, s'ka me gjithë më kur. A jenë të rezitë, mo, jo më paja ti ku e kam shtinë. Boju femër. Po, kam edhe i halë tjetër. Hama që ke? Hama që ke? Hama, gjithë, gjithë, që ke? E dihun, ajde në sekundë ti, ajde këtu. Hama, qashmi. Jo timë, ja, ty tjetërin. I sekundë gjithi se, po, kemi... Da the mund që kaj? Ta the mua. Ha për nëjë thyrë. Ha, jebi mua. Ta the mua që ka. E, lele, a do më thuj pra më thuj? Ta the mua. O, më thuj më, dhe më thuj më burë. Ta the mua. Për e të mesh me lafet jo, burë. O, qënë, O që të vesh, o zemë? O që të vesh, më burë? O që të vesh, më burë? Po që e një të farë, më burë? Po që e një të burë? Këtonin, unë e kam shumë si këtë këpunë. Juli, si dhe e problemi të shqiptuari? Unë kam stres. Nojësi, për i shmërë së marë shumë një se takon. I sekon. Si të asilë këpunë? I sekon. Se ka i gjotu. Për me lërgu stresi, du të aprosh nojësi. Gjidhja gjithë problemet dhe tuja. Dhe dhe thot, a i si, për jo e poshtë. A jemi interesim, ola. Po kjo është a i tipi që unë i ka morë poshtë, më. I sekon, i gjo. Ta... Do t'a regulojmë neve ty, po. Shko. Rofs, Julu, njës. Kështë atër. E, lële. Kështë atër. Jebë e legët, desë ma. Jebë e legët, ma. Ojëra. Qa ke mërë qënë? Ka mërë legët a jitë? I ka mërë unë atë. A, i ke mërë tjeti? Po. Ski për tjema, po. Ta si e thunë? Ska për teke majë ma që këtu. Kështë atër. Po, qëbishë mërë bjaj që ka kruqë me atë mërë bjaj? Ajo, shkabu në lëllë, si me dëllot me këto ty, harë këto. Foli qik me qenë. Lëllë, ike. Harë pak të harë. Po, ku shkore? Hikë më mbrapë, bëllikë. Po hikë më mbrapë. Hajde të atë rështu. Po hajde më kushkon më. Hajde të atë rështu. Hajde më. Ti. Po kërë që zërë i tjo t'i këtë, e lefjet më i tjo. Hajde e këtu atë. Po hajde më rëtë kur të sot tjetë, hajde. Ikëtë jo. Bolli, nga fillime. Nga fillime. Vërja të rësë i vetë. Harë për të, Pesto e lepur, A më mirë? Mirë. Po shtoj më bërë? E një këtë mishë? Shumë e bërë. Me që mirë? Po këto,
Fusët. Po bëjt gjena shok, gjena shok. Qa shokë që në vërë? Mirë, po ato... Ato fëshfështët, mirë? Mirë. Po, Gjerti, po ato ishën lekët e mija, Gjerti. O, Lali, njo, ato lekët ishën të mijat. O, Gjerti, o, lekët që ti dhash, ishën të mijat. Edhe këpucët, edhe këto gjërat, edhe këto, i tu më mbrapsh. Më fa, si, bët, sa më shpet, tani. Nuk kam... Oh! I që atletet? Sonte! Tani! A mu të vetëm një gjo? Pils, qëri? Nuk e kam emrin Gerti, e kam emrin Genti. Genti! Genti. Thjesht, Genti. Gerti apo Genti? Jam Genti, mama. Nuk je Gerti luftisti? Jo, mama. Si da qenë mamin ty? Sa një. Ja, nga ty. Më falë që nejnë edhe artista, Allah. Nga falë. Më falë, si në artisa nuk në shkojnë me bërë të lojgjesët, po... Në falë. Në falë. E mos hajtë më të me në posi në kështë! E zoku? Ma? Qa? Ishte, jenë artisa më burë, bërë, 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 është më morim! O, o, nëjë së nëzë, ha, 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 Më falj, me që erdhe, do në taknëmi kongë? Taknëmi kengë. Hajde si. O, kam to. O, men, ti apo unë i kvarë? Dijot këtë? Po? Po? Shpia Noizit! Shpifësi! Okej! Ullu pjak po të deshe, ullu të rrimë kongë. O, pera, që e paske? Këtësi u ludën. Kush është konga me bukur që ka Noizi? E, që jo? E, i buri grujtë policë, në rrasë. Ne e nga përqenë kjo, shko, ditit ku të këndojnë në? E këti, ambasatorit? Po. Ja, nuk është maj ledi. I këndojmë ambasadorit. Si ka jemi ambasadorit që i këndojmë? A, u, përse isha rru. Aj, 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 u lodhëm nga pritja e gjallë. Aj, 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 këndojmë për arvizun nga vinjë na. Hajde që parë. Ja, ja, kështë? Ej, bëtës rëthë e rëthë i rashë. Qka nuk preka, qka nuk pashë. Jetë as great, livin ekshë lash. We livin ekshë lash, we livin ekshë lash. Se të të përshit, du vetë me knikat.
fërë e sa mi pëmbrikon Fërë e zëvërë dhe qika Këtë dashti dhe është dashti prita Njën am lakë e pa të dije Pësit ma shumë se pas ka hije Dojë qasë në shokë një Dhe të që të pa që ta më të tanin Dhe të ta fërë një qa për mu Dhe si një zemër dhe u nëjtë adun Si nuk e një femër e të të mu Në prim që të zemër po të qita tu Këndoj për arbit, nuk këna vinë një nat yeah. Aj, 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 aj Këndoj nga prit Ishtë apartamenti të ishte Noisy Një duhet për kine dhe forse Një mund dhe ametin Dura janë Ishtë të temeri Alfalo Bokto, Erfim Kajto, Julian Deta, Gjem Gjazinilaj, Erman Mamashi, një duat të kitët të fort. Për shëndesim dhe lisën e tila, për arti personale nuk mund të ishte të shva që takojme të tjene në arshme, në vizion plushet të anë në Slim Digital, natë të mirë! Y'all, when they see me, they gaze me all crazy, y'all. They say I'm a myth, trust me, if somebody ripped out of the depths of your imagination, the years will.